Mirë, mirë mëngjes edhe një herë, ja u rikthyem në studio dhe është bashkuar me ne profesoresha Elena Kocaqi, cila është autore shumë librash, së fundmi Shqipja gjuhë mbi 6000 vjeçare, apo jo? Profesoresha jam në rregull, ëh? Unë jam profesor asociuar doktor, po, okay, profesor. Po, mirë, prof, prof thotë ti. A vazhdon, a e lektore në Universitetin e Durrësit? Po, ajo është puna ime full time. Ma kjo është puna kryesore. Domethënë, nuk kemi të bëjmë me gjurmës popullor, kemi të bëjmë me njëri të profesionit. Cila është lënda që jepni në universitet? Fatikisht unë nga që kam mbaru tre fakultete dhe unë jam në një departament të administrimit publik, jap qeverisje, administrim publik, politik publike, drejt kushtetuese, drejt administrative. Prandaj kandidove për presidente. Po. Jo, unë nuk kandidova, ka qenë një dëshirë e propozime njerëzve dhe unë nuk doja që të thosha njerëzve jo, pavarësisht se ishte politika që vendos. Po, pra. Jo, problemi i madh është që nuk ishte me të kandiduar, se po të ishte pse jo, domethënë Ja, po mund të jetë tani, mund të bëhet me sistem presidencial Shqipëria, nuk i dihet. Domethënë do kandidohe në një sistem të tillë? Në një sistem ku vendos populli po, në sistem ku vendos monarku pakurori i Shqipërisë që është aktualisht kryetari i majorancës, që është me një pushtet më të fortë se Luigi 14. Jo. Na prisha punë si efekt. A do japi dalë? Jo, e kam thënë publikisht ose është thënë gjë. Po prapa e thëta ne e kemi ndaluar këtë punë. Ë mirë, dakor, na fal. Ai fillon nga parë. Mirëmëngjes, ishte edhe një herë. Mirëmëngjes. Okej, jo, nuk është faja ti, faja është ndryshime kushtetuese të 2008-s me ndryshime kushtetuese të 2008-s. Po e kam bërë bashkë ata nuk është monark, ose të paktën si Napoleon. Jo, me nga pushteti monark është absolut. Mirë do të ishte. Unë do kisha pas shumë dëshirë. Tani, ne po merrem me gjëra jo të ditës sot, se këto janë gjërat në histori. Këto ikin kështu, do të ikin më një herë, domethënë. Janë edhe aktuale, sepse gjuha shqipe është aktuale. Gjuha shqipe është aktuale. Aktuale, reflet. Dhe ju thoni, gjuha shqipe është mbi 6000 vjeçare. Jo. Është një studim. Është një studim i studiuesve ndërkombëtar, pra që u publikua nga Science, pra një nga revistat shkencore më të mëdha në botë. Science. Po, e cila tha që gjuha shqipe, domethënë, studimi është një 240 studiuesve, nuk është një personi dhe gjuhtar në atë studim ka qenë 33. Dhe këto studius kanë, jo po është botuar kjo studimi, është në të gjithë mund ta gjeni rrjet shumë lehtë. Dhe keni dhe emrat e studiusve. Jo, se në rrjet tani kohët e fundit që nuk qarkullon. Mirë, jo, dakord, kjo ka qënë, jo, është... Ka njerës ju u bindën që ishin në coverin e Forbes në rrjet. Jo, kjo është botuar nga të gjitha mediat. Unë në që se gjenjë mediat që përpas të ndaj, gjenjë në dhe ajo, pas është tjetër që, po nuk është këshumë. Jo, jo, e di që halli ka mund, se në përgjithësi mediat bjen pre e këtyre trollcave që e qynë. Gjithsesi, edhe si kur të mos ishte ky studim, ke studimet që 19-20 nga autor të huaj, pra nuk është vetëm ky studim, cilët tregojnë që gjuha shqipe është atë e nxjerrin si degën më të vjetër të gjuhëve indo-europiane, pra e nxjerrin para armenishtës dhe përpara greqishtës, po ky nuk është studim i sotshëm. Ky është një shekull 19, pra nuk ka ndonjë gjë të re që nuk dihej nga këto. Kjo është e re për Akademinë tonë të Shkencave. Po jo për studiusit botëror, se studiusit botëror e din këtë gjë. Po e kanë marrë parasysh ato akademinë? Me aq sa di unë, dolën dhe thanë që nuk është e vërtet studimi i tyre, sepse gjuha shqipe është 1500 vjeçare. Dolën një dy përfaqësues të tyre nëpër media, që donin ta përgjenjeshtronin dhe ta hedhin poshtë këtë studim, gjë që në fakt është as pak shkencor dhe deri diku edhe shumë qesharak si reagim. Shiko, qesharak pa qesharak, domethënë kjo është një çik paradoksale. Ata paguhen dhe nxjerrin 1500. Vullnetaret 6000. Jo, se janë vullnetarë këta që e kanë nxjerr, e studius nga më të mirët në botë për gjuhësi. Dakor, dakor. Ideja është. Edhe ata janë të paguar, janë shkencëtar dhe më shumë shkencëtar se këta tant. Jo, unë do thosha që në këtë mes ju si studiuese thjesht po na përcillni si më thënë shkrimin e gazetës Science, e revistës keni lexuar apo keni kontribut? Atëherë, unë doja të thoja këtë që gjithmonë kontributi shkencor i dikujt bazohet diku. Pra, në shkencë ti mund të bësh një studim tëndin, por gjithmonë i referohesh autorve. Dhe korifejt për mendimin tim të gjuhësisë indo-europiane apo evropiane të shekullit 19 e kanë pas në fokus gjuhën shqipe, të cilët e kanë trajtuar këtë që shekullin 19. Problematika është krijuar që me krijimin e Akademisë tonë të Shkencave dhe me krijimin e institutave tona pas luftës dytë botërore, të cilat janë ato që e kanë çuar në regres shkencën albanologjike në vend që ta çonin në një progres. Arsyeun unë nuk e di, por di që qëndrimi zyrtar i gjuhësisë dhe historiografisë shqiptare, sidomos i gjuhësisë, është në kundërshtim me gjuhësinë dhe shkencën ndërkombëtare që është shumë e përparuar. Dhe këtu ka diçka që nuk shkon. O nuk janë këto në rregull ose
o nuk janë ato në regull. Por, me sa kuptoj, o nuk janë këta tanë në regull, sepse gjusia perëndimore ecën me standarde dhe me një metodik të cila, e cila është e pranuar nga gjithë bota shkencore sot. Dhe duke qenë e tillë, unë prirem t'i besoj sigurisht më shumë atyre, sepse janë dhe më serioz, kanë edhe vite të tëra që merre me këtë punë, sesa këtyre tanëve cilët u krijuan si një shkencë nacional komuniste vetëm gjatë epokës komuniste. Elena, mua, me thënë drejten, më pëlqen si çdo shqiptari që ti përkas një etnie apo sem prejardhje. Sa më të lashtë, nuk është nuk e di. Sa më të lashtë dhe mundësi sa më autoktone, duke pas parasysh, si më thënë, vlerat që trashgojmë. Me thënë drejten, ne na bën krenar kontarja kur fitojmë, ne kemi disa cilësi shumë të mira që mendojmë se i kemi, kemi trashëguar etj etj. Por kemi edhe ato cilësi të tjera ne që kështu dim qeverisim, kështu dim të. E kjo është problem, pasi kur flasim për qeverisim ftoj një herë tjetër. Tani jo, flas për profesorë qeverisës kam shumë. Për ta mbyllur si pyetje, gjuhën 6000 vjeçare thjesht të krenohemi dhe ta mbyllim në kornizë si një të themi si një trofe apo si një diçka për të krenuar, apo ka dhe në përdorim konkret në kuptimin që përse mosha e gjuhës, çfarë ndikimi ka tek aktualiteti? Sakt. Kolekt, kam qënë dhe ko, database-in e pyetje shumë e bukur, Edi. Çështja është se fqinjë tamë, për shumë Greqia, atë e ka shfrytzuar historinë, madje edhe duke e manipuluar atë për përfitime politike. Jo vetëm Greqia, po Serbia. Po çdo shtet. Po Serbia, Akademia Shkencave Serbisë vetëm me këtë punë. Absolut, është një po ta shikosh nga pikpamja geopolitike, politike, krimit shteteve, e përcaktimit territoreve tyre, historia dhe gjuha luajnë një rol themelor. Dhe duam apo nuk duam ne, kjo ka qenë përcaktuese edhe në coptimin e Shqipërisë, sepse studimet në shekullin 19 për shqiptarët i bën austriakët dhe gjermanët, nuk i bëm ne, apo nuk i dhe ato shtete të cilat arritën që të zhvasin territoret shqiptare, i zhvatën me pretendime historike të rreme, siç ka qenë rasti i fuqive ballkanike. Kështu që duam, nuk duam ne kjo los shumë rol, sot, los rol sepse ti, para botës, ke qafro. Pra një popull që ke një kulturë, ke një, pavarësisht metave që mund kemi, jam shumë dakord. Ama kemi një të shkuar historike, kemi disa vlera për të ndarë. Dhe për të nuse, mos përshkojmë nga ekstremin ekstrem, dhe kur shkojmë të kjoj ekstremi tjetë, i themi më të vjetrit. Jo, nuk e themi në problemi, e di që është për Shqipërin, problemi se ne jemi ata që sulmojmë këtë ide. Bota nuk e sulmon, ajo prirë tjetë shkencore, ndërsa ne prirë tjetë skeptik. Me që ishim të shkenca. Po. Ne kishim para jave këtu, ka pas shumë suksesi, dhe vi thamë, Gjegj bëhet gjiu. Po. Dhe Gjegji ka një projekt që quhet Rënjët, po. Dhe merret vetëm me të dhënat e ADN-s. Po. Pra, bën matit ADN-s dhe gjuhën grupimet, fiset e shqiptarve, etj. Po. Tjera, dhe shqiptarët e sotëm si janë. Dhe ai na tha, një gjë që ndoshta juve nuk do ju pëlqejë, por tani ADN është shkencë kjo, ADN është gjurma më tha që nuk jemi më të vjetër se 2000 vjet. Dhe ajo lidhja mes nuk është as pak e vërtet. Prit një minutë. Nuk është as pak e vërtet sepse Gjergji nuk është ekspert, e kam dëgjuar herë tjetër, nuk është ekspert. ADN shkencë. Jo, ADN-ja varet si e kategorizon. ADN-ja shqiptarëve sot kategorizohet te kategoria grek. Jo, sot po bota ashtu e tamam këtë bënte. Po kjo është çështja. Ai tamam këtë bënte, se kategorizonte te grekët. Po jo, po sepse kategorizohet si ADN-ja më vjetër dhe kategorizimin e ADN-s te ky studim e kanë bërë studiosit grek më. Ai grekët. Jo, nuk jam dakord me kategorizimin që bën Gjergji. Ai nxori nga Kosova. Grekët i nxori Kosovar më. Dardan. Me ADN. Me ADN Dardania pra. Sepse ADN-ja Dardanisë. Me ADN-ën e Peloponezit është njëta gjë. Po këtë po thotë. Apo jam dakord këtu. Tu jam dakord. Po tu je dakord, po tani ai thoshte lidhja Pellas Gilirto nuk ekzistonte, e fusi kotën. Stop. Jo stop, stop Gjergji. Nëse se Pellasgët nuk pas kanë lidhje me shqiptarët, përjashtohet komplet çamët edhe epirotët. Do të thënë, çamët ai ishin thesprot, thesprotët ai ishin Pellas, emri çam harruhet dhe sot emri çam është nga koha e Pellas. Me një e dy, Dionisi i Halikarnasit dhe Plini thot, kur Pellasgët e Epirit dhe Thesalisë emigruan thot në Etruri, që është Etruskët, ata morën me vete dhe emrin e tyre që ishte Tosk. Tani, a që është Tosk ti akoma? Atër, mos bëjmi që sharak. Se, Etruskët janë Toskët? Po, Toskana e sotshme, e thonë autorët antik.
që kanë marrë dhe emrin tos, thot kur erdhën dhe emigruan Itali. S'po bëjmë çesharak më ka gjegjë, më unë dua këtë që thua ti. Jo, nga pikpamja historike. Unë dua që thua ti. Nga pikpamja historike, çështja anti, këtu me gjegjën jam dakord. ADN-ja e Kosovës, me ADN-ën e Peloponezës është një lloj. Po pra. Madje sa ngjan ADN-ja e Peloponezës, se janë arvanit, kanë bërë studimin e fundit, unë harrova tua sillje se po nxitoje. Studimi i fundit nga arkivat osman, i popullsisë greqisë. Rezulton që popullsia greqisë nuk ka grek, janë arvanit ortodoks. Edhe që dëbimi çande, ku i ketë pse janë të buçamë? Se janë musliman. Spastrimi fetar i Greqisë është fetar, nuk është komtar, se nuk ka kom në Greqi. Pse çam ortodoks janë atje? E pra pse? A pra, sepse ishin ortodoks. Sepse Greqia nuk ka kom, ka një bashkim fetar. Ka marr vetëm etni, domethënë ka marr vetëm popull ortodoks nga Azia, siç ishin armenët, pontët, siç ishin karamalit turq, vetëm se ishin ortodoks dhe të bun çamët, vetëm se ishin musliman. Profe, kjo është gjitha vërteta. Po pyesja për gjë tjetër. Po ai thotë se kemi më të lartë se Elazgët janë tos. Me ADN thotë ai. Me ADN unë nuk e di se çfarë studimi ADN ka për periudhën e Shqipërisë. Futu të rënjët më. Po mirë, pra atë na nxjerrin që jugu Shqipërisë toskët, çfarë studimi ADN ka Kosovar, që mund ta përcaktosh? Slav thotë. Ka dhe slav. Tani, një sekond. Mu më zori Ukrajinas për shumë, nuk është të mgjere të atri, se e kemi mirë me Zelenskin këtë periud. Jo, një sekund. Kate, unë kam parë studimet... Fis në dembe e futit gjithë Ukrajinë. Të themi edhe një gjë tjetër. Gjergji nuk është ekspert, si që mund tjenë, ekspertët që bëjë studimet ADN-së në Zvicër, në Amerikë e tjere tjere. Kategorizimi ADN-s e keni... Mirë, dakord. Jo, ato e kanë marë një mënjë ADN-t e shqiptarve dhe i kategorizojnë. Dhe kategorizimet që kanë bërë studiusit, pra që janë studius profesionist, e kategorizojnë ADN-s shqiptarë se nga më të vjetrat në Evropë. Nuk po diskutoj, nuk po diskutoj. Është para slave, kështu me radhë. Të gjitha këto. Në epokën e Mikenës për shembull, në epokën e Amerikës, e njëjta ADN. Tani, kjo është e vërtetuar shkencërisht. Ne nuk po diskutojmë që këtu nuk ka pas dhëndje. Ne nuk po diskutojmë që nuk kanë ardhur ushtri. Ne nuk po diskutojmë që s'kan kaluar të huaj në për këto territore, sigurisht që po, që kanë mbetur, që mund të kalon familjet e tyre, që ne mund të jemi përzier me to. Nuk po diskutojmë, po un po diskutoj që pjesa më e madhe ADN-s shqiptare vjen që nga prehistoria dhe kjo mund të jetë mbi 80%. Gjë që është një fitore shumë e madhe për ne si popull, sepse kemi arritur dhe edhe kushtet, çifte në traditë dhe kultura dhe rujtja kanonore etj etj. Këto tregojnë që ne kemi arritur që ta ruajmë këtë dhe nëse sishim një bashkësi kompakte, ti nuk arrin dot të ruash tradita dhe kulturën. Pra, nëse ne ishim të ardhur të emigruar gjithmonë, nuk do t'i arrinim të ruanim dot gjuhën, traditën, kulturën, kanunin etj. Jo, nuk po diskutojmë jemi autentik apo si jemi autentik. Po nga pikpamja historike, se sa të lasht jemi, sepse nga pikpamja historike që jemi, okay, pse ngjan ADN-ja e Peloponezit me të Kosovës? Sepse Dardanët që janë të Kosovës sot. Po. Me Peloponezin në antikitet, popullsia ka qenë Peloponezit, spartanët janë dorë, dhe dorët ishin ilir. Dhe mendohet se kanë ardhur nga veriu Shqipërisë. Pra dorët e Peloponezit që janë popullsia sot trashëgimtare atë janë spartanët, janë maniotët, janë arvanitët, pa, që vinë nga antikiteti. Një, dy, pse ADN-ja e tyre në gjanë kaj shumë është për shkak të ilirëve. Ndërsa, ADN-ja e popullsis e Tepirit, apo të Shamrisë, ju në gjanë me atët atikës antike, pra me Athinën më tepër. Sepse ato kanë qënë Pelazg, por kategoria Pelazg dhe ilirë nuk është larë ka njëra. Se ka një afshin persekuton, e more vesh ka jamon? Nga? Jam Athinjot. Po jo, jam... jo, nuk është Athinjot. Jam nga Ukrajinë, Shevchenko. Po flasë për Pelazgët në antikitet, banonin e Pirë, Çamri, Thesali, dhe deri në zonën e Atikës, Athinës. Po pra. Ndërsa Ilirët banonin Spartën, por nuk është se ishin popullsi të ndryshme, sepse ne kemi që fiset pelazge, për shkak po ta marrim nga mitologjia, djemt e pelazgut ishin ilirët. Po kupton? Për shkak nëse marrim me sapët, apo nëse marrim japigët, pra që ishin dhe fise ilire në Itali, këto nga gjenealogjia rrjedhi nga pelazgët, pra që ishin. Ti e kupton që ne gazetarët shumë shpesh i bim të përshkurt, sepse edhe s'kemi kohë, se kemi hanë lajmi tjetër, po domthonë me ra përshkurt i bi që grekët janë shqiptarë. Atëherë, në studimin e fundit tim që unë kam për shqiptarët dhe krijimin e shtetit grek, po. Dhe popullsia shqiptare e Greqisë nga regjistrat osman janë tre vëllime. Atë dihet Marko Boçari, Kollokotroni. Ata janë Suliot Çam, po, ortodoks. Po, shumë. Dhe kanë dhënë një rol shumë të madh në krijimin e shtetit grek. Kanë qenë mercenar, paguheshin nga Bajroni për të luftuar. Nuk kanë luftuar për shtetin grek, kanë luftuar për vete. Themi dhe vërtet se Greqia ka ndër 20 vjet pa emër. S'di çfarë vendosin, ja vendosin Helen, Romei, ja vendosin grek, si përfundim vendosin që ta vendosin atë. Romei e kanë mbajtur për vite vite. Dhe çështja është që në kushtetutë e disi ishte shkruara për kushtetutë e parë që grek është çdo kush që është kristian ortodoks dhe beson te Krishti. Kaq.
nuk është rëndësi fare se çfarë gjaku kishe, se çfarë gjuhë ishte. Ti vetë nga emri mbi emër do të jesh kristiane ortodokse apo? Po kështu kanë qenë gjithë shqiptarët, kristian katolik dhe ortodoks kanë qenë. Prandaj kanë mos marrë. Do të thonë me të të marr Eleni Kocaqi ata të fusin qyn grek aty. Kolokotroni është nga nëna Kocaqi. Jo. Po, heroi kombëtar Zabi Kocaqi ka pas. Po, nga babai? Sërgjini ka pas mbi emrin. Nuk e ka pas Bidhguri? Një sekond, Sërgjini, Boçka, dhe pasandaj ka vajtur tek Bidhguri që thua. Po pra. Pra ka pas tre mbi emra. A tre mbi emra? Po. Paska qenë si këta, i kemi kërkim. Jo, po Sërgjini ka pas mbi emrin e parë, ndërsa nëna e tij ka pas, domethënë. Domethënë ti je nga dega e Kolokotronit. Kocaqte Peloponezit. Po. Un nuk e di se se ka më shumë, po e di që mbi emrin e ka Kocaqi. Hapëm një parantezë, më fal kolega, po. Ky Kocias i juaj është? Tani, unë e kam thënë dhe e them, nuk është për të, domethënë për ta marrë me seriozitet, që pjesa më e madhe e popullsisë në Greqi është arvanita. Domethënë ortodokse çame, arvanite. Dhe duke qenë e tillë, patjetër që mbi emrat që janë atje janë këtu. Kur ishte ministri i jashtëm i thonin gjithë thjesht nga Kocaqi, prandaj. Ka dhe shumë mundësi, se di. Nuk e kam bërë një studim të... Po bëjë një kotë, për fiksim, do. Kryeministri aktual, nënën e ka arvanite. Ky... Po. Karamanlisi? Po, nënën, jo e Karamanlisi, është Mitsotaqi. A, Mitsotaqi, më falë. Është, nënën e ka arvanite, se Karamanlit mund t'je nga Turqit e Aziz Vogël, talë në 123. Pse, ka nënën arvanite kjo? Nënën arvanite ka para, dhe nënën ati ka forë Shqipë. Po pse janë ka ishtë poshtër me Shqiptarë ata? Nuk e di, po pse kabineti ti, historikisht, që ka qënë, apo parlamenti, apo... Duhet ta kuptoni. Në 1821, 95% e popullsisë së Greqisë ishte shqiptare. Se Napoleon Zerva ishte shqiptar. Por ishin të ndarë dy kategori, 10% ishin musliman, Laliotët, Bardoniotët dhe pjesa tjetër ortodoks. Po pse kemi kaq vrasim njëri tjetrin, pse kemi kaq qef? Ose prandaj të thash që duhet. Se do të jesh krenar që ishin shqiptar kur jemi kaq poshtë me njëri tjetrin. Ta sqaroj 30 minuta. Projekti ortodoks u bën nga Rusia. Për të kryu shtetë ortodokset pas të Balkanit. Jo, më bëri mbreti Oto, maj? Jo, e spatoj mbreti Oto. E bëri Katarina Amalë Rusisë. Se mbreti Oto e lidhi helenizmin me Greqin e sotme. Po ta klikosh e gjithë me njerë, është projekti Katarinës II. Ajo e bëri që do kryon dhe perandorin Bizantin ortodokse, dhe çdo fe tjetër, si hebrejt u shdukën, ke hebrej greqiti, u shdukën pasimit e qësit. I vranë se ata Selaniku... Edhe Selaniku ti... Po, si muslimanët do të boshin edhe katolikët. Pra nuk pranohet diversitet fetar. Po, katolik, sepse Greqia po. Është po kanë pas ishujt, janë vrarë ishujt brenda, pse thuhet çfarë masakrash janë bërë në Greqi? Janë vrarë, është vrarë popullsia e ishujve që ishte katolike. Janë vrarë afërsisht 27.000 njerëz sepse ishin musliman në Tripolica. Nuk dëbuan Bardoniotët dhe Laliotët shqiptar, vetëm se ishin musliman. Po, pra kjo ishte, ky ishte një projekt rus për çfarë? Për ta spastruar Greqinë nga fete të tjera, me qëllim që të bënim një fe ortodokse dominuese. Duket sikur e bën këtë tani te 6000 vjeçarja, domethënë këtë. Jo, te kjo 6000 vjeçarja, do të kemi nuk është 6000 vjeçar, 6000 vjeçarja ka thonë është folur, por krijimi i gjuhës është bën 8900 vjeçar. Po, edhe akoma më në filles, do më nga fillesat e para. Kështu 6000 thon ato e kanë të folur, po kemi edhe fakte dhe prova. Për shkak të shqipja sot është nga pozita që ruajmë sot, është më e vjetër se Homerishtja. Homerishtja është dokument i shkruar dhe prandaj neve, prandaj studiosit tan janë në këtë mangët në këtë pikë. Homerishtja nuk është shqipe? Atëherë, duhet të kemi parasysh një gjë. Homerishtja që këto kanë, është Zeus vjen nga Z. Homerishtja që këto kanë është teknike. Por e bazuar mbi fjalë që ka ruajtur madje, po korni më i madhi që është i indogermanistikës thot, Iliada shkruajtur thot me gjuhën shqipe, por është përkthyer në homerishtën teknike. Dhe prandaj thot shumë fjalë për shembull, aty janë si shqipja sotshme, është ati, dielli, kali, ke aty të gjitha. Tani gjuha shqipe këto i ruan, vetëm fakti, studiusi dëmë antishqiptar. Vetëm fakti thon që gjuha shqipe e sotshme ruan fjalë të homerishtës, do të thotë se gjuha shqipe ka qenë këtu që në kohën e homerishtës. E kuptuat? Dhe vetëm fakti që gjuha shqipe ruan fjalë nga latinishtja asaj kohe, thot vetëm për këto dy gjëra gjuha shqipe është 2-3000 vjeçare e padiskutueshme. Kështu që ne e kena të vërtetuar këtë, po thjesht ne nuk na do akademia jonë, atëherë akademia jonë çfarë duhet bërë? Këta duhet shkrir, duhet nxjerr pension, nuk janë për këtë punë. Ke zbogë, do të çojnë pension, do jepun në rrogën të jetojnë sepse unë jam që njerëzit të jetojnë me dinjitet. Këtë mund ta bëj edhe kaq. Këtë mund ta bëj vetëm ai që. Po pra, mund ta bëj vetëm mbreti prokuror i Shqipërisë. Po pra, ja, por problemi është ky që kjo kërkon një reformë, Shqipëria kërkon një reformë, jo vetëm në fushën e shkencës, siç është në Akademinë e Shkencave, Shqipëria ka nevojë për reformë që politik. Shqipëria duhet të kishte një reformë si Singapore, që të vendoste, po, të vendoste një merit. Merit, mor, merit politik. Ti s'ke merit politik. Tani, se këto mos i thuj se do ingerit hatër e ti Adriatik. Elena, dy gjërat vogla, të shkurtra ka mundë, më thëmë, edhe si pyetje edhe si përgjigje. E para,
ti je shumë e pranuar me ato që thua, shumë unë do thosha edhe gjetjet e tua, mesazhet e tua pëlqehen nga shumë shqiptar, brenda dhe jashtë Shqipërisë. Megjithatë ke edhe kundërshtar, në cilat pikat kundërshtojnë, jo të huajt, sepse të huajt janë të ndjeshëm ke pjesa Greqia, Shqipëria, më kupton? Po shqiptarët të huajt më përkrahen më shumë edhe po studiosit grek më përkrahen më shumë se këta të Shqipërisë. Unë bashkëpunoj me studiosit grek. Studios grek që, si më thënë, janë të akredituar, apo janë të universiteteve, janë doktor shkencash, janë profesor, kategoria rangut lartë, jo amator. Flas për njerëz që janë edhe në universitetet e perëndimore. Për shembull, unë, në librin tim të nxjerrjes popullsisë nga arkivat Osman, kam komunikuar me një studius, Liakopoulos, që është ka marrë titullin doktor për këtë çështje në universitetin e një universitet anglez. Dhe libri është botuar nga Universiteti i Chicagos. Pra, janë emra ndërkombëtar, të cilët nuk kanë komplekse siç kemi ne në Shqipëri. Ato priren, edhe madje kam debatuar me ato për çështjen e termit rum, sepse termi rum është term multietnik, përdorej për gjithë etnit, po ishte fetar. Unë nuk kam problem me studiosit e huaj. Unë kam problem vetëm me studiosit shqiptarë. Okay. Dhe kam problem me njerëz që nuk lexojnë. Një bota shumë e madhe se Shqipëria. Po, njerëz që nuk lexojnë, sepse ti mund të më kundërshtosh, unë jam dakord, por nxirr fakte. Gjë, jo, nxirr fakte se unë citoj, unë them arkivi kështu, kjo kështu, kjo ashtu. Atëherë, merri këto dhe nxirr tjera, unë jam shumë dakord. Bibliografi, domethënë. Po, unë jam shumë dakord që ti nëse nxirr fakte të reja, të diskutojmë bashk, edhe unë moderoj qendrimin tim, se zgjuarësisht moderosh qendrimin, ëh? Normalisht. Të tërhiqesh nëse e gabim. Kjo është e parë, dhe e dyta kuriozitet që kam. Po këto përpjekjet për të shpjeguar me se s'bën edhe fjalë formimin, origjinën e gjithë fjalëve të botës. Jo, si duken. Jo, amatore më duken. Unë nuk jam në këtë, do të them, unë kam një pozicion shumë të vështirë, nuk jam as me amatorët, po dhe nuk jam as me Akademinë Shqipëri. Unë jam me një rrymë të shkencës perëndimore, pra me ato metodologji. Unë jam dakord që në Shqipëri amatorët kanë më shumë vullnet për të punuar, se sa vetë Akademia e Shkencave, por nuk njohin metodën, sepse te kjo gjoja ka një hile shumë të vogël. Ti duhet të shikosh nga pikpamja shkencore historinë e fjalës. Si ka qenë fjala në kuptimin original, gjithë amatorët nuk e kuptojnë këtë, e shpjegoj nga kuptimi i sotshëm, po nuk e bën evolimin. Jo, agron dalipa i rinte tek endomorfemën. Mirë, kjo është teoria agron, po flas agroni nuk hynte amatorët, sepse agroni ka marrë shkollën për këtë punë. Unë po flas për amatorët si thotë Edi që janë në rrjet për shumë shumë prapur. Dhe këto çfarë bëjnë? Këto arrin që ta marrin fjalën dhe ta bëjnë rrotë sipas sot. Po nuk është ashtu. Sepse fjala mund të shqip, po ti duhet ta shikosh në origjinën e saj primare, si ka evoluar. Për shembull, fjala Kratos, për shkakun që ne kemi në nga gjuha homerike. Ai te Homeri është për krahët që kemi ne të shipes, për të thënë forcë dhe pushtet. Atëherë ti e ke sot të ruajtur si homerisht. Ktu nuk ke se çfarë të shpjegosh. Përveç se duhet bësh një logjikim që do të thuash kjo fjalë, sepse po ti thua studiosve tan, fjala krahinto vjen nga slavishtja. Stop. Nuk mund të vijë nga slavishtja. Pse? Derisa fjala krahët e shipes gjendet numerisht, do të thotë që fjala ka qenë këtu para slavët. Atëra nuk është kjo një gabim shkencor që bën këto? Pra sepse këto nuk njohin pikërisht historinë e fjalës, etimologjinë, si ka evoluar fjala dhe ka ardhur deri më sot. E për kjo është gabim shkencor që bëhet. Atëra unë nuk jam me kësaj rrymë. Unë jam me rrymës që unë marr, citoj studiosit më të mirë të botës për historinë e fjalës, etimologjinë dhe them, "Ok, nëse fjala krah është numerisht, shipja ka dhe sot." I futen studiusit, pas andaj për të parë, se kush e ka më të vjetër, si ka evoluar, sepse ato shikojnë edhe zanorët. Edhe bashkëtingëlloret në përdorim. E diku e kam pa unë që personaliteti ka Elena që e dunë shumë njerëzit, të kujtohet që unë nisa për zyri dhe më pësoj avioni avarin, motor dhe zbritë më bari. Po, bari, po. Më, i lloj frike e ka njeri ju, se najer, motori, avioni, e shu dhe zbresin bare. Takoj një supermas shumë njërë shqiptar, dhe nuk ja them do të emrin se, a isë më ka të rizuta, them emrin se ma të regoj dhe biset private, nuk mund të, dhe më tha, fjale pare i më tha, duhet marrë që Eleni Kocakin të anë intervistë. Supermarës tjetëri, është nga më të fuqishmit në Shqipëri. Kam pushtetit fort në publik. Kjo tregon që të duan shumë. Jo, por shiko, duhet të shihni gjë, në Shqipëri lexojnë intelektualët, me thënë të vërtetën një grup shumë i vogël. Lexojnë të këto që janë jashtë, për shkak që kanë parë që edhe biznesmen, sepse janë të arritur në fushën e tyre dhe kërkojnë të marrin diçka më tepër. Por unë paralel librit pas që vinin ata që lexojnë janë gjyqtar, prokuror, doktor, doktorët e kam numrin 1.
Doktor është dhe, doktor? Po, doktor, sepse doktorët janë mendja hapur, dhe gjithmonë, po ta them, më shumë kontribuojnë doktorët në fushën e shkencës në Shqipëri, të albanologjisë, se sa kontribuojnë ata që kanë marrë shkollë. Më besojnë, Elena, më besojnë. Ja, studiusit të mërë një sot për mua. Gjeta, i ka një afshin persekutonë, që u kemi intervistu Gjergjin, më thotë mua atje Ukrajinas. Të nëzori Gjergji 5% të dënës e kejtë. Ishim bashkë në Bruxelles edhe i tha policit të vullosit, Keleski, tha, për mua. Keleski. Mire, përshëndesim Gjergjin, sepse e kishë kuptu më fillim atë rezultatin. Jo, po, 2000 vjetë, thot a i. Jo, 2000 vjetë se jam të akord me Gjergjin. Pelas, Gjilirë, thot, s'ka. Ja, ja, këtë s'ka lidhë. Po ti ashtu një qikë, ti thjeshtojmë. Ideja është që një nga konfliktet më të mëdhaja është ne jemi pasarës direkt pelasgëve, apo është këputur dikur filli dhe... Jemi direkt në epirë, në qamëri, qamët këta, janë direkt në pelasgët. Ky është problemi. Unë ta kam thënë, nëse do hedhësh poshtë qamët dhe toskët, atër automatikisht, prandaj bëhet lufta. Di pse bëhet lufta, unë mendoj se bëhet nga Greqia, me qëllim që të anashkaloj pikërisht qamërin dhe epirin. Thënë që këto të epirit janë grek, nuk janë pelasg, më kupton, edhe këta të tanët bëjnë politikën dhe lojën e Greqisë. Po çka ke, ti faktet i ke? Ti faktet i ke emri qam, për shumë i të sprotve, është 2500 vjeqarë, ti e ke e koma. Lumit jam. Po mirë, si ka mundësi që grekët... Si e ruke mi emri në toskë dhe qam, që është i pelasgëve, kur ne nuk emi. Toskë, toskë. Po, jo toskë kemi ne, toskë dhe jugut. Kur nga librat, kam lexuar që kur u themelu Greqia, do më thënë, për herë të parë, Helenët kanë qenë të gjatë, bjondë, me sy boqelli. Flasim antikët. Në Mikone, po. Antikët për asina. Dhe kur shkova në Greqi për herë të parë, më shatë u përpoqa që të gjeni. Të gjeni, të tjilë. Më thënë, kolegu më duke më bjondi dhe më i gjati nga gjithë. Ati popusi autoktone, fshatrave janë arvanitët që janë shqiptarët. Ata solën 1923 popusi nga Azia. Dhe normal që prandaj fetar është dëshira e madhe e të parëve tam për të bërë seks. Do më duhet ta pranojmë. Jo, prum popullsimin 123. Po, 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 përzi. Po. Dhe tjetra është ato kanë bërë gabim sepse ato me këto popullsi që prun nga Azia kanë vënë pikpyetje. Edhe nëse doni ta lidhni Greqinë e sotshme, me Greqinë antike nuk e lidhin dot. Nuk e lidhin. Sepse ajo lidhje bëhet vetëm nëpërmjet shqiptarëve. Nuk ka zgjidhje tjetër pikë pamja e atë. Profesore, faleminderit shumë, t'urojmë gjithë mirat dhe mirëpritur, ë. Patjetër. Hajde edhe tjetër, mos e shaqim fillim të emisionit atë se. Jo, nuk e shava. Bie re editorial. Jo, jo, nuk e shava. Ajo thjesht i dha një ide. Jo, unë thjesht i konstatova pozicionin politik që ka sot në Shqipëri, po nuk e shava. Pas pak me zonë Florenca, bashkë miru pafshim, që jemi nesër.